Okay, Nuk qëta më që janë thash, nisin kejsa nuk më serias, ja, thash. ja, qëta që janë nisin... Mimi e 700 euro, bro! E jo, përshëndetje për gjithë, unë jam Vada, edhe këtu sot me Skin Club edhe me Donatin shokin tem. Donat, përshëndetje. Përshëndetje. Jena këtu me një video 3. Spari, mundësisht, krejt për juve, bëjnë një like video, edhe mundësisht, sa një dy që e kini gjithë shysh, klikoj në linkun e parë në description, edhe kush do me shti, për shamu 100 euro mi marë 110, atëherë e vish me linkun të mi merë një 10% bonus, sa do që ishte një 10% ma shumë keni mi marë, pse Mishti jo? votaro një mëllet, mishti... Kërkush nuk t'i falë krejt. 10% ditë sot, ditë veç vada. Kështu që, plani për këtë video është prej një mive, me bo shumë, i shola me e ka farë Dragon Lore, ama nga një, sa një pas dhe mi thonë, do me thonë pas linkit, është që ju me 30 euro që tash që shënit u najt, donat, veç e prej kënë open edhe mundën me marrë për shambull një skin 300 euro bre prej të këshyrim qa pëm bjen mu hare si ma kënë drejsh me këshyrë oh kërkona falje donat okej qa për shambull mu mra që tash 19 euro skin prej 30 euro po qka bojnë anë nëse mbjen mu 19 euro që kjo hinja në upgrade. Edhe për shumë po du me riskirat një skin 30 euro që tash me marë Ti bjen 3 fishu 3 fishu Ha, jo, jo, apo për jasë më pëlqen të shka Po kom qef një AVP dhe natë Unë AVP Ose, a që janë e onorin Hade Hade, në onorin Tasha over under, qa po thu, hade, qiknej, na mirë na Si ti bojmë për 11 euro, 30 euro, e fitova. E fitova, DJ. Qëta dhe me thonë... O, jo. O, shumë afer cash, shumë afer cash. Ok, shkojnë me battles, i kena 1000 euro, kështu që... Po, më bërës. A, po më kanë një battle në fillim. Veç pak, vish të nëzejna me që të thikë njëherë. Te këshyri Mishala Gjensina hajde? I... Gjensina o maske ishti me qëllu. Je, se përdu me mujtë për qëta. Oh. E fitova okay. Përshem, e fitova, syti qela me sa va Okej, okay. Lej shta skina, ish më si shet Bëj një inventori ta një dikur Të kësha thon, hit e battle të aty Pa thusha? Êsh një kish, qede një battle A tim qëtu? 30 euro shumë kejsa, së kësha thon, 8 kejsa 30 euro A një qenë me tri po ina? Me gjënsinën, a gjënsinën, hadë të muna gjënsinën djem Hare me sa va Shurëm qka a fol të sëtë A me fitua me u... Ma dhe i fati sët o ka shihet që shësht Qërë pesha ta është mbjen një sen dhe teru mu qërë Hu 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 i ra atina Tu upjam, hajde last case Jo Ska lidhe gjënsin, ako me taktu i këtë sen, më stani në hysë, së problem Valdrini po ka qif me kryu një case battle me tre bota Hajde Edhe që ta stabim ka du se këm provu kur Okej okay. Do case ta si këm provu kur po du, që ta balance, që ta convert Shko më push, shko te adina ta kisa që i gjishë më atëherë që aty dikun për rrë Inhuman reaction, hare Më push Apollo Ja, qëto jo Më push, më push Më kanë me spec Futja, futja më push Convert Do që si më qelë kur më ka du mi qelë Do që shtu shumë të lira më si qelë, vish më push, ka përgja shumë Okej Ale Spine Cyberstar, a vëzhe Okej, Cyberstar Hare Edhe më push A e këna provu në Airfire and Water? Jo Purple Rain Ok Skin Pro Edhe qëta Factory New Edhe e këtë 139 euro Ok, start with bots Create for 139 dolar Hare të këshurim njerës Qa e gjënsena Atë mujta Bye bye eki, hare Qa thik me njerë Ok, ok Kesh 30 euro të bjen 30 euro njerës Kjo i bjen Ok Edhe kjo super Sko ka kesh Case pas më të euro mbjen se ani 6 euro Sko lidhje Në video e nga ku do që ini Ok, më fitim je, jo më profet, jem profet, je shumë jem profet Edi, edi, edi Mare Vesh tash qaj me si du të më qilira pak se Po, dohet Hate një thik mëre Gjënsina se kanë shu dur apë ndëgët Valoj, gjënsina ku t'ja fu që tash last case që kam nga të ranu më këtë Oh, okay. Kështë i raqaj të edhe, pasha O kam pelqen, gjënsina me ka bëgjë, shka me mathu edhe mu Gigi, gigi okay. Kom fitu, shumë kom fitu Një atë patë shenara
Jo. A 300 diçka, mu më merr më nga 400 ke po. 414. A thash? Mos i shit, mos i shit, lej në inventuri kështu. Okej. Tani hare. Njerëzim ka më qenë një dyqi si. Pastaj. Hajde. Hajde, çapo na vjen këtu. Ku fort o silla? Mhm. Ko gjo shumë. Fort o sill. Okej. Kur gjo heq të dyat. Ej, sa atë pibojnë upgrade njëherë. Ko push, da më kishë ngu me qëllë një case, apo dhe me qëllë një fire serpent, ko push, ko push. A, ta? A, ama pritë se t'gavu me nge qëllë atët, ko push, që kjo e kaltër të ashtë. Që kjo? Mm. Ja, bre se sërë. Që kjo është? A, po, valla, hare. A i qëllim dy? Dy. A, ose të jetë, hajde një shenër, o shkun dhe natë. Nështë ashtë shkun, nështë a i këthejmë. Nështë ashtë dhe... Are! U, një man altë, u, shkaj një man altë, shkëm battles, dhe s'pas këna po. Battles, njerëz, u, hadë, në në runda, shumë. Vot, jo, mirë është e në runda. Nëse i keni ju 5 euro qëtash, dëni i qeni me 3 veta, të këshyrim sa api mujnë, anë ashtë atre. Qa 5 euro, bre, kur gjë ishë ma shumë. Të këshyrim sa i fitujnë, atë me 5 euro, pi 3 veta, shkojnë. Qa unë zërën, dhe me thonë 8 euro 13 euro, atë dhe me të punë 19 euro dhe me thonë në zërën ata. A përshë e keni shansa, nuk o që s'keni. Kërështë dhe të me të posë në fokë. Qëki përshë kë kejtë o kam pëlqenë diqka, se di pse. Qëta shumë ka du me bo një battle 500 euro dhe natë. Oke. Po du me më shrejt, ba. Mësë rrana i s'keni mirë. Qëte kejtë për dhja me në zërë. Prit, hajde t'i këshurim na i s'kenë më s'ka me nëzirë asështë. Qa të e geje në minë evoluirë më në me nëzirë, vëllë? Prit, t'i këshurim qa ka në e, hërë? Uuu, që kjo USP filmi ka ka, a? Në bërë në e mirë ku, shumë. Sa track fantastic. Hajde shtë USP për marëm. Në fund videos të në e exit trader. Në vjen USP, a? Unë pishes që t'u krejt. Ja dhe jena 156 euro profit. Po, jena. Definitivisht jena. In battles. Edhe kryu një case. Okej, qëta është dhe me thonë t'u na që këtë farë skinin. Battles, battles, se ugrit. Kryu një case. Shuj, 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 se ikëm. Hajde. Hajde, mishim. E ke mujt që t'u hane dënë kull të zero. Hane dënë, qëta është ka me mujt këj mu. 3 euro, 7 euro. Hajde, që e kësherë. Qëtë? I case i fundit, o, këtë ideja, hajde. A, s'ken gëtë, hajde. Jo, valla. Ideja është që e hupa. Halos në ka ardhë. Ok, të këshurim qëfar case i, në qëta. Hajde. Të kapim e vëna. Mun edhe një me chill fix, edhe tani apë dhe me mund një farë battle list, po di apë dhe një miara battle. O, gati ka shra. Nejse. Hajde, kështu përbojna, donat. A ti qërim... Ka gjashtë? Jo, të s'kisha thonë, s'kisha thonë. Me 4 bota po du një... Me 4? Ja, 100 euro vish po du. Ha. Qështu, 3 qësi po du. Jo, jo. Hajde, o një si lady lock, hajde, mëre. Me 4 veta në pa du. Oh. Donata e gati. Shumë gati edhe... Edhe shta shumë ka du me bo battle-in matë mallin a erë, vish të kryo që kjo. I shala fitej qëto, që me pas ma shumë pare. Okej, je të e fitu, për momentin. Jam të e fitu. Jam të e fitu. Vesh pak, ku je të e fitu, je të e fitu. Edhe fituve, e fituve për më dobe. Me di e ke fitu. Ose i trejti, ose te ke një fitu. E fituva, ma shumë, 380, 240. Kështë t'i ketë? Njerëz, i kena 1189. Donat, aje... Një battle me... Hajde, veç me dy veta, veç me dy veta. Që ma përsh, shko të kejsat pëdin të cilat kejsat. Veç t'ja një skin njerë, okej, veç të pranë në shkin që nga erë njëherë. Ugri. Që kë skin një që nga erë që ke USB-a. Okej, shumë e bukur pëdokët, e rës të kira paska. Respond, confirm, accept trade. GG e mora skinin. Vesh kejsat mdaj, stab. Vesh kejsat mdaj, shko të përsh, që të në cover knife-in e po të që aty. Manat, manat, manat. Convert knife, dy copa. Po, hajde ma vësht. Qeta, një. Okej. Mos e shti Lady Lokin, se s'pat nice në shumë. Okej, hajde shto.
Ai që të korse e prek. Ma pur tash, nësë të pedem, se knife në zbën në shti se ki trika. Butterfly knife në shta bën. Dy copa. Oke. Ma pur. Një pisë të cilës për këtyne, edhe të kalte, edhe të kalte, edhe të green luck. Mala në një si e kësha shti edhe kërri. Shtyne, shtyne edhe një qase, ama sa është battle ishtë tash? Që tash e këna një metal të dy, edhe një scenari i këna. Ma nalt? Edhe një si dorzava përshtim? Shtyne një qësi dorzava edhe një ekskluziv. Qatë edhe një ekskluziv një ma nalt. Këu shumë sakra. Oh, njerëz, a e një gati për battle-in matë furtin a herë, o ko me fitu, o ko me hup. Kështu që, let's go. 14 runda, çdo rund mund me kthy, çdo rund mund me kthy. Euro, bro. Hajde, vit starti u kanë vini një furt shumë tani, bëhë qatë bëhë. Që janë kejsat e startit të furt shumë, kejsat në vides jetë ekstrem shumë. Me cint, a? Okej. Këtë qina të njajtën të në rrë, që të zdi sërë. Oh, okej. Hajde që kjo kejsë të latërë të me lëshu fartike kjo. Të mërë, hu e fitu e rëllah. Kuku. Oke, qëta që janë njësin kejsë asë të rjasë. Ja, ja, qëta që janë njësin. 1700 euro, bro! O, tash të shuj se të të mërujt, tash të të mërujt, babur. Me bëti nga këndër, bro. O, vesh bak, shuj, shuj. Oh my god. Shuj se së... O, zët, e. Oh my god. O, zët. Oh my god. Donat 275 rëkes. GG! U kry, e fitova. O, zët. E që kushtatë të rëgo ka kesë shumë i furt, vesh se pas me ditë kur qaj me gluza. Se ku ka të përqin gluza. Nimi, e sa i kom fitu? 2000 e diçka euro i ke fitu. Oooo, 2886 euro. Njerëz, që kjo ke kjo video, së përdu me zgot hish ma shumë, ke battle i maj forti që ka egzistu në herë. Fa ndirë që këni këqyrë, shihim video në rallës, edhe linkën në saron në description, tëng tëng.